Mirë, kthehemi në studio dhe diskutojmë për ndarjen tragjike nga jeta të 14 vjeçarit Martin Cami në rrafshin e arsimit, nëse ka një përgjegjësi shkolla dhe stafi pedagogjik në rastin e Martinit, por gjithashtu në aspektin ligjor, se çfarë pritet ndodh nga këtë etutje. Për diskutuar mbi këtë çështje, unë kam një panel online, lidhet drejt për drejt, kam zotin Dritçi Mehmeti, që është ekspert arsimi. Zotë Mehmeti, shumë faleminderit, kënaqësi të bisedojmë. Faleminderit juve. Ndërkohë, paralelisht kemi gjithashtu dhe avokatin Gylsen Zhlima. Avokat, shumë faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Mirë, unë po nis me zotin Mehmeti, sa i takon po themi një debati që është shtruar ndoshta edhe në rrjetet sociale dhe në hapësirat televizive, se deri ku shkon roli i mësuesit, deri ku shkon autoriteti i tij. Ne kemi parë diskutime nëse mungon ndoshta dhuna e dikurshme në sensin e një shuplake që mund të sensibilizoj ose të disiplinoj të rinjtë. Si ke parë gjithë të? Në përgjithësi kam ndjekur, po kam parë që kanë qenë pjesa më e madhe kanë qenë gjithollog që s'kanë punë me arsimin. Siç dëgjova paraprakisht disa gjëra që nuk e di nga i gjeni informacione. Për shembull, institucioni Kavajës nuk është ndonjë institucion perfekt, siç thuhet. Po është institucioni ku me statistika ata që vënë 70% rikthehen prapë krimit. Po ta lëm këtë. Se tani ne kur s'kemi çfarë të bëjmë, fillojmë të themi statistikë që statistik ligjore është e Ministrisë së Brendshme, jo imja. Okej. Tani kur flasim, un kam qejf të marrim informacion, se njerëzit nuk marrin informacion dhe na tregojnë perfeksionin. Atje si bëhet. Në botë nuk ka qendra sociale, që të jeni të sigurt. Në botë qendra sociale janë për fëmijët me aftësi dhe nevoja ndryshe, siç e ka dhe Kosova, po doni ju quhen qendra burimore. Në botë ka shkolla gjithë ditore. Pra që shkon orën 7:30 dhe del në orën 4:30. Kto janë shkolla? Tani kush ta thotë që ka qendra sociale që punohet pa lekë, e punohet vullnetar, unë nuk e di. Mund ndoshta ka, po unë siç e di un sistemin arsimon në botë, në botën ku duam shkojmë ne, të qytetruar. Në botë ka dhe Finlanda që ka shkollë prindërish, prindërimi. Që si të sillen prindërit me fëmijët e tyre. Në botë nuk është huri. Është mënyra e edukimit. Dhe të gjitha janë përcaktuar në ligj. Në ligj për ne zoti Marsia e keni ndjekur ju, të gjitha televizionet kanë dhënë gjithë turin. Ku shkonte zoti Tauland Balla? Se kanë emra këto punë. Nuk kanë kështu flasin, hajë flasin në përgjithësi. Ose se kanë me ty. Janë, kanë emra. Dhe quaj paketa e sigurisë. Apo e? Ishte paketa e sigurisë? Dhe na tha me uzim të veçantë do vendoset perimetri sigurisë i cili është 90 dhe 120 metra. Pa. Brenda perimetrit u vra. Fëmia. Por, askush nuk tha nga media. Askush nuk e tha. Deklaratën cinike dhe vrastare të Ministrisë së Arsimit. Ngjarja e ndodhur në rrugën Qemasafa. Ku në rrugën Qemasafa? Në cilin vend të rrugës Qemasafa? Ku në rrugën Qemasafa? Se rruga Qemasafa fillon nga Big Market edhe mbaron ku diun. Ikim. Në rrugën Qemasafa përfundojnë tek ku diun, te sa kafeneses dua të them emrin tani. Si rruga Qemasafa? Ngjarja të ndodhi në shkollë. Të gjithë e dinin. Ja, shikoj, media e ka bërë punën e saj, madje media si kanë thonë, pse ke folur dhe kaq shumë, se ne s'dim dhe çfarë bëjmë. Po, Gjoj, se kam me ju, jo. Po të jetë për ju, për shembull, unë do t'ju ftoja, se nuk e kam parë në media, kryetarin e Këshillit Kombëtar të Prindërve. Se ne kemi ndryshuar ligjin dhe kemi bërë Këshill Kombëtar të Prindërve. E dini ju këtë? Në Republikë. E dini, keni informacion? Thollësisht jo, por mund në jo, shpjegoni. Jo, e keni. Dhe në nenin një thot, në nenin një, njëshin, jo të 12, jo të 15, në një, thot, ky këshill ka për qëllim të koordinoj problematikën që lindi me nxënësve dhe prindërve në shkollë dhe t'ja thot Ministrisë së Arsimit dhe institucionit sajtë të varsis. Tani këthemi të përgjegjësia. Kemi oficer sigurie që nuk ka lajmëruar fare as shkollën, as atë që quhet inspektori i zonës, që ka detyrim, i shkruhet në udhëzimin e tij, në udhëzuesin e gjeni te faqja e Agjencisë Sigurimit të Cilësisë së Arsimit Pavarësisht, e keni udhëzuesin, është udhëzuesi viti 2023, i një viti më parë. Mësuesi kujdestar, jo, bordi i prindërve nuk dinë gjë, këshilli i prindërve nuk dinë gjë, mësuesit nuk dinë gjë. Psikologu jo, punonjësi social jo. Çfarë ndodhi? Si të gjitha këto halka kanë dështuar.
dhe kanë qenë të paqarta. Si? Si ka mundësi? Si e bën gjumi rehat dhe të nesmen hapën shkollën dhe u futën? Që të nesmen, atje do të ishim vetëm prindrit, do të diskutojë çfarë ndodhi, që ne mos të kemi ngjarje të tilla, cilat janë problematika se të gjithë dinin. Mua më shokoi dje në ngjarjet që keni përcjell ju tek protesta, ku një vajzë tha, ne e dinim kush vjen me thika. Pra të gjithë e dinin se me çfarë vinin dhe vetëm mësuesit nuk e dinin. Vetëm drejtuesit e shkollës nuk e dinin. Po si ka mundësi që njëri nuk mbajti një përgjegjësi qoftë morale, mos se këtu ka përgjegjësi ligjore. Dhe po në një studio tjetër shtuhet që po bëjmë një hetim administrativ. Sa do ky hetim administrativ të mbarojë në mes të Tiranës? Dhe po të shkojmë më tutje, po të shkojmë më tutje, në fillim të vitit ju e keni dhënë të gjithë mediat dhe un kam qenë tepër i kënaqur nga kjo situatë që thoshte kemi ngritur një task force për sigurinë fizike dhe ushqimore. Dhe në task force ishte 1 policia e shtetit, 2 oficerët e sigurisë, të cilët do bashkëpunonin me ta, 3 policia bashkiake, 4 akuja. Se ne s'kemi folur për sigurinë ushqimore, se po të plasin ndonjëherë, ndonjëherë mirë masiv larg qoftë, mos do të kurr, atë do të flojmë të flasim ne. Se ne s'flasim kështu kur paraprakisht. Ne flasim post factum. Ky është problemi më i madh, Xhoj. Që ne kemi folur dhe askush nuk ka thënë, ore është në ligj. Ligji thot, në nenin 1 thot, qëllimi i këtij ligji është në nenin 2, më fal, është mirëqenia e fëmijës me dy pika. Fizike, emocionale, psikologjike e kështu me radhë. Si shkolla thuhet në një nen tjetër vendi më i sigurt. Si që nga shkolla vendi më i sigurt? A mund të ma shpjegoni njëri se ky është rast i parë? Se ne kemi harruar këtu. Ju kujtohet, ju keni qenë në media ose keni qenë shumë i ri. Ju kujtohet rasti i bullizimit të një fëmije në shkollën Beqir Çela, që e mori armën e zbërthyer dhe ja shkreu shokut mun mes të shkollës? I kemi harruar ne këto. Kemi harruar, e kemi të freskët ngjarjen e Gramshit, dhe në Gramsh policia nuk vajti dot, se Gramshi elbete, qyteti ma, dhe shkon dhe policia na bronsi në Manhattan. Edhe ishte do çante gjithë trafikun për të shkuar dhe nuk shkoi njeri atje. Nuk ndihmoi njeri atje. Dhe këtu u bë një ta gjë. Djemtu la në rrugë derisa u gjetën dy zonja që i shoqëruan, policë nuk kishte dhe ku? 20 metra larg prokurorisë së përgjithshme, prokurisë së përgjithshme të shtetit të Republikës. S'kishte mjek që të vinin me vrap. Sepse po të shkojmë tutje edhe mjekun që ne e kemi në shkollë, se kemi fare, e kemi vetëm me letra që duhet ketë një mjek në shkollë. Si shte fare, pra si ka funksionuar kjo shtet? Okej, mirë, marim dhe opinionin e Gjyrsenit. Gjyrsen, pati disa parashtrime nga Zotë Mehmeti, se i takon, po themi, një sërë problematikash, ku ka, po themi, subjekt ose objekt për hetim më të theluar? Atëherë, së pari ne me legjislacionin jemi perfekt dhe jemi superstar, ndërsa nga praktika, dihet edhe nga parafolësi, e thash më shumë të drejtë, ne ligjin e kemi, por ligji nuk zbatohet. Dhe kur vjen momenti të bëhet një reklam, se cili e përdor ligjin,